Unë mendoj që Bashkimi Evropian është dashur të jetë më i rrep në raport me Serbinë. Po unë mendoj që Bashkimi Evropian nuk ka tregu vullnet shumë për ta nxjerrë para përgjegjësisë Serbinë për agresionin ushtarak. Ajo ka qenë gjë e madhe. Pse ka qenë gjë e madhe? Sepse vinte vetëm pak muaj pas marrëveshjes të famshme që u proklamu me pritje të mëdha të Ohrit. Dhe par nga ky këndvështrim, unë mendoj që Bashkimi Evropian është dashur të jetë më i rrep në raport me Serbinë. Nëse Serbia ruan një kriminal, sikur Radojčićin, mua më kujtohet Dibran se jam historian, të njëjtën gjë Serbia ka bërë edhe në vitin 1900, kur kriminalet që kanë penetruar në vilajetin e Kosovës, që kanë kërkuar autoritetet osmane, kanë gjetë strehim në Serbi. Po ne po flasim për shekullin, fundin e shekullit 19 dhe fillimin e shekullit 20. Po në shekullin 21, mënyra shiqare domethënë, kriminalet të mbrohen në Beograd dhe Bashkimi Evropian të mirret me retorika dhe me deklarata, kjo është pak e papërgjeshme. Në anën tjetër, thuhet që po dialogojnë. Dialogu është në fazën më kritike dhe thuja gati tërësisht të dështuar. Dhe unë mendoj që sa është për palët, sa është për çështjen e se edhe ne jemi më vonuar. Mos harrojmë, edhe ne kemi bërë agenda të mëdha. Sepse kam thënë shpesh në pikën 3 të marrëveshjes së 2013-s, ti ke pas Dibran që Kosova ka për obligim me bëni marrëveshje të asociacionit, ku asociacioni do të jetë i njëjtë me asociacionin aktual. Ne nuk e kemi bërë. Në Ohër kemi marrë detyrime edhe më të mëdha. Dhe nuk e dim ku përfundon, sepse marrëveshja është rreziku që është që marrëveshja nuk është finale. Kjo nuk kupton që ti nëse bën një kompromis tani të kërkohet diçka tjetër. Është e njëjta dinamik sikur kur u pajtua që tokat e manastirit jap manastirit ortodoks serb, me një Bashkimi Evropian tha tash e dua edhe statutin për asociacionin. Dhe tash një çështje pra tek ajo që Kurti e përmendi, e fundit për çfarë dua ta shtroj në këtë bisedë, zoti Kushini, tha që dialog nuk do të ketë pa dorëzimin e Milan Radojčić. Unë uroj që ky zotim të jetë kështu, po ne kemi pa edhe ditëve të fundit lajmet nga Brukseli që kanë thënë që ekziston një pajtueshmëri mes Kurtit dhe Vučićit që zhvillohet një takim i tillë. Unë mendoj që nganjëherë ndoshta më mirë është mos hipën zotime të mëdha, ose nëse hipën zotime të mëdha, mos të lëshohet pe. Sepse nëse lëshohet pe, atëherë dalim jo serioz. Por, unë mendoj që Kosova për të akuzuar është pak më problematike, unë mendoj që më shumë se sa të akuzojnë për një person, unë gjithsesi është e drejtë, unë mendoj që Kosova duhet të kërkoj edhe një riformatim dialogut. Kjo çështje dialogut nuk ecë, po e shohmi. Në anën tjetër, nëse themi që ne duhet të bëjmë marrëveshje me Serbinë dhe pastaj të na njohin 5 vende të BE-s, unë mendoj që është totalisht strategji e gabuar. Unë mendoj që njohja duhet të jetë nga 5 vendet, pastaj njohja nga 5 vendet e ndihmon dhe e fut Serbinë me një pozitë që nuk ka alternativë për ta njohur.